si pas udhëzimit administrativ të nënshkruar nga Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, Endrit Shala, në lidhje me vendosjen e flamujve afër çmimit të secilit produkt që shitet në për të gjitha tregjet e Kosovës e që tregon origjinën e produktit, kështu për t'ia bërë të ditur konsumatorve në përzgjedhjet e tyre, edhe në komunë të Gjilanit po aplikohet vendosja e flamujve në për aftet e produkteve të të gjitha bizneset. Këtë e ka konfirmuar drejtori për inspekcion Nevzat Drushiti. Ndoshta është mirë me cek që jemi ndoshta komuna vetë me si inspekcion që kemi bo një punë të madhe në teren. Kemi bo, në spari kemi vizitu të gjitha qendrat e mëdha traktare, që kemi në qytet edhe në fshatat mëdha, bizneset e mesme dhe bizneset e vogla. Realisht, inspekcioni e ka detyrën vetë e inspektimit, por ne kemi bo në hyrje të kësaj të këti udhëzimi, kemi bo një punë të mirë që kemi përfshi terenin e komunës Gjilanit edhe qendrën, do të thotë qytetin edhe gjitha fshatrat, e mëdha dhe të vogla, dhe kemi bo proces. Do të thotë, diku 99% është mbëllume komplet tregtia në Gjilan, sidomos tregtia ushqimore, prej qendrave të mëdha tregtare deri te ndoshta edhe kioskët apo doni shitore e vogël, që ju ka bërë procesi dhe ju ka dhënë si udhëzim se si duhet vepru me flamujt e prerëse artikujve ushqimor. Rushiti ka njoftuar se kanë vizituar të gjithë operatorët biznesor duke i përfshirë edhe bizneset që veprojnë për fshatra me komunitetet të përzijera edhe ato etnikisht serbe. Kjo procedur ka e zja zakonisht mirë, ne kemi bo vizita ose inspektim edhe fshatat gjitha, edhe fshatat e përzime që kemi, ju e dini, po edhe fshatat etnike që kemi sërve, nuk kanë me pa informi masata, i kanë proceset gjithë në tavolin, prandaj, si pas një inspektimit të vonshëm që kemi bo tani, me inspektorët e tregut, është gjendja e zakonisht mirë, po që unë, si detori inspektion, nuk kisha dashë me u denu për shkak të flamujve, edhe që gjoba është jashtëzakonisht e madhe, edhe është rasti mirë që po bisedojmë sot. Prandaj në bazë të udhëzimit administrativ është gjoba prej 1000 euro, do thotë starti është 1000 euro deri në 20000 euro në qendrat e mëdha. Ndërkaq sa i përket produkteve të Serbisë që gjenden nëpër tregjet e Kosovës e që dihet se taksa ndaj produkteve të Serbisë është 100%, drejtori Rushiti thotë se mund të gjenden produkte të Serbisë vetëm ato që kanë qenë para se qeveria ta vendosë taksën. Me udhëzimin administrativ që kemi marrë, na e këna kryu këtë punë që në takojnë neve si inspekcion lokal, edhe e kemë përgjësin tonë dame, po si do qofte edhe të këtu është mirë në Gjilan, kështu e kuptoj si në basë të atmosferës të inspektore që dalin të rënë, po dhe vetë që dalë, edhe të lagjët e banuara me sërbë është të përfilë, ju din ati është e parapamene se produkti ka qenë mrenda, Kosovë, para se mu mënu taksa, a i do të hargjohet, do të shqitet normal me flamur. Drejtori Rushiti ka një apel për të gjitha bizneset që operoj në komunë të Gjilanit. Që bëj apel që të rinë gati kësaj qështje, këtu nuk ka të falme, prandaj komplet teritori është mirë, mendoj që duhet të rinë gati edhe pse ka pas pak vështërsi, ku a ka që pak e shkurt, me anë një mujë është kjo procedur, po jënë minjës që në kanë prit mirë trektor, por edhe ata jënë minjës jasë zakonisht ndaj inspektorve tanë, që i kanë bo një ndimë shumë të modhe në teren. Spari në inspektim, pasta edhe në loj uzimit, se si duhet veprohet. Rushiti gjithashtu fton të gjitha bizneset të bashkëpunojnë me drejtorinë e inspekcionit dhe të respektojnë regullat e para si pas udhëzimit administrativ. A i ka ritheksuar se për çdo normë që del nga udhëzimi administrativ, do të kujdeset që të informojnë bizneset, por edhe të inspektohen nga inspektorët përkatës. Ndryshe, si pas Rushitit, 125 biznese janë vizituar dhe informuar nga inspektorët e tregut për vendosjen e flamujve në për të gjitha artikujt që ofrohen në tregun kosovar.